Prej disa javësh, Greqia është në luftë me flakët që kanë shpërthyer në disa rajone të ndryshme të vendit. Në 24 orët e fundit, situata është përkeqësuar. Flakët kanë dalë jashtë kontrolli dhe janë përhapur në qindra kilometra. Disa pamje apokaliptike të postuara nga mediat greke tregojnë situatën emergjente në të cilën ndodhet vendi. Në betejë me flakët janë vendosur 560 zjarfikës, 16 ekipe pyjore, 1177 mjete toksore dhe 32 ajrore. Pamjet që shihni janë kapur nga pasagjerët e aeroplanëve që mbërrin në Attik gjatë natës. Në mëngjes, zjarri kishte mbërritur në Penteli dhe menjëherë u dha urdhër evakuimi për Pentelin e Vjetër dhe të Ri, si dhe dy spitalet e zonës. Mësohet se janë tre fronte dramatike: Gramatiko, Penteli dhe Anatoli Nea Makri. Meteorologët ngren shqetësimin pasi në vendin fqinj priten erëra të forta, të cilat mund të favorizojnë përhapjen e flagëve. Sipas mediave greke, një tym i madh ka pushtuar vendin, i cili ka rritur rrezikun për personat që vuajnë nga sëmundje të ndryshme shëndetësore.